Rreth 20.000 metër katror tokë në Gërdec, e cila ishte mbuluar nga predha dhe mbetje të rrezikshme të shpërthimit famkeq, tashmë është tërësisht e pastruar. Ministra e Mbrojtjes Mimi Kodheli mori pjesë në ceremoninë e dorëzimit të kësaj toke pranë pushtetit vendor për t'u përdorur për tokë bujësore dhe për kopësht me lule, siç tha ministrja. Gërdeci duhet të kthehet në një kopsht me lule, në një pse jo në një pyll të bukur, pse jo në një vend ku toka akoma mund të punohet dhe të japi për njerëzit dhe të fshihet një herë për gjithmonë nga historia për cilën ka hyrë. Shpërthimin famkeq i cili ishte vetëm dhe thjesht një keq përdorim dhe abuzim me pushtetin e dikush. Duke referuar shpërthimit famkeq, Kodheli tha se i ka ardhur fundi kohës kur keqeverisja rëndonte mbi qytetarët deri në vrasjen e tyre. Japi mesazhin që paullësitë e keqeverisjes, dëshira për të abuzuar me pushtetin, dëshira për të vënë në punë njerëz të pasiguruar, dëshira për të vënë në punë dhe për të punuar në ambiente të rrezikshme fëmijë, dëshira për ta bërë këtë në kundërshtim me çdo rregull, me çdo ligj dhe me çdo moral, e ktheu këtë zonë për fat keq në një zonë me 26 të vrarë, qindra të plagosur, qindra shtëpi të shkatëruara. Që të mos ndodhma dhe që të mos kemi asnjëherë histori të tilla, ne do të vazhdojmë të tregojmë impenjimin tonë. Ministria e Mbrojtjes ka siguruar rreth 2 milion dollar donacione për pastrimin e të gjithë hotspoteve në Shqipëri.